Si duke në sondaje, çfarë po ndodh në prag të zgjedhjeve, dezinformimi, ku është fokusuar ai? Po, në fakt, si që thate dhe ju, dezinformimi është fushata më e madhe ditët e fundit në median turke, qoftë nga pozita, qoftë edhe nga opozita, edhe për një përgatitje për qytete të reja, për transformimin e qytetit, sidomos kur janë qytete më laja, ku bëhet fjalë për Stambollin, po ashtu edhe për Ankaran, për Izmirin, duket që sondazhet tregojnë që nuk janë ato pikët e arritshme si nga ana e qeverisë, po ashtu edhe nga ana e opozitës, që tashmë tre bashkitë më të mëdha të Turqisë janë në dorën e opozitës. Dezinformimi, shantazhet mediatike, rushfetet që janë dhënë para 5-7 viteve janë pika kryesore në fushatat e sotme në Turqi dhe të dy krahet. Por në fakt shëntajët deri me tani dhe disa vende nxjerrin disa pikë përpara opoziten, siç është Stambolli, Ankaraja dhe Izmiri, por përsëri elektorati turk nuk shprehet se ka fort besueshmëri tek sondazhet, sepse edhe zgjedhjet e kaluara sondazhet ishin krejt në të kundërtën dhe ishin shumë të pakta ata që janë afrua rezultateve që morëm me 14 dhe 28 majit në vitin e kaluar zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Për këtë arsye, dezinformacioni është pika kryesore, është arma kryesore, është tanku edhe helikopteri gjuetës kryesor në median turke, në të dy krahet, Esmeralda.